Kualifikues për Conference League Gorës Motori Evropiane ndërmjet dritës dhe skuadrës nga Tuzi De Qiqi. Me detyra më defensive janë Jashari e Vucaj, prapa Simonovskit është treshja Ajzera i Fazliu e Mujan, Bozhanovic dhe Rudovic, ndërsa treshja ofensive do të përbëhet nga Peshukic, vërtë me sfushës. Bravo! Kujashevic. Markimi goditja me kokë rrezikshme me gjithë çohem 1-0, kalon në avantazh De Qiqi të ndëruar shikues. Minuta e tretë e duelit. Shonon një momentin e golit. Kirin da Damir Kujashevic. Ose vire u gjend në zonë Ilir Camaj. Abdo e sakt në kronë djatë ku është Ardë Limani. Atë në Muja, Ardë Limani sërish. Muja, ka apsirë për para. Jëtë një Muja, këtë obi rëzikë shumë shojë, mbje goditja. Edhe një raj zëraj. Një me një barazohet rezultati. Minuta e 10 e duelit. Balovacimi kolegut Angel Bërbatovci. Ja, njerë për shohem. Filim eshtë pasimin zhagas të Mujës. Simonovski nuk arriti që të rezikoj pasi u blokua. Ërko. Kjo goditje e Angelo Rudovicit tritan. Simonovski sakt për Mujën. Nuk kemi pozitja shloje. Këtë oblëzon vje goditja e Fazliut. Blokohet. Shumë pak pasime në këtë pjesë e dytë kemi për Arbnor Mujën, cili operon në kraun e djathtë. Vjen kjo goditje qëndrore nga Drilon Islami. E tani mundësi për dritën, Arbnor Muja. A vjen kjo goditje e zerajt. Rynë për Gjeri Popovic. Arbnor Muja. Kjo në apsirë, qëfar rasti për dritën. Marko Simonovski, rast i artë për nën kampionet tanë. Tuk e luajtur në kraun e majtë, Muja. Ja, Fmir Lëviz, gjithë një Arbnor Muja. Është në rast të mirë, qëfar rasti Simonovski. Minuta 7-10, 2-1 drita. Fantastik me këto levizje ishte Arbnor Muja. Vendin e duor Marko Simonovski. Jash zakon shumë asistimi. Si tjetër për dritën që të realizoj golin e tretë. Muja godet. Shtylla shpëton.